Mbrëmja e së hënës ishte shqetësuese për familjen e Sadik Kadriut. Në shtëpinë e tij në Magure të Lipjanit, një azil kërkues hyri brenda deri në dhomën e ndenjës. Sipas kryefamiliarit, në nënkërcnimin e thikës, ai kërkoi para nga gruaja dhe vajza e tij. Edhe i ka thonë mani. Mani birra. Atë na ke na kuptuar si birra po lyp. Çika. Edhe ka peskot çika në nën banë, më dol, e ka dol qytet e dera. E kjo nuk është hera e parë që një ngjarje e tillë ndodh në shtëpinë që e ka shumë afër kampit ku rrin migrantët. Me 18-in korrek, ma kanë thy lokalin dhe shpinë dhe kanë morë 22 por puma që është stacion e regjistrune. Me 23-in sulmuet vladhe janë që e ko marketin nalë të posta, sulmuet me thikë. E të njëjtin hal me këta azil kërkues e kanë pothuaj se e gjithë lagja ta shë një vetë, si pas tyre nuk ka shtëpi apo lokal që nuk e kanë thyër e kërcënuar. Kjo ka bërë që banorët të mos mund t'i lën shtëpit e tyre vetëm. 4-5 vetë nuk të në gjithë nuk të në tenë mes me ne qutë. Jena bon së kun me kon qortën, pa gjumë. Ko të ti do të me mbrojt, ose familja, ose vetën, ose diçka do të me bon, pa tjetër. Se të vjem e thikë, vjem i drëgjeratës. Kërkesa, ankesa, thonë se kam bërë pothuajse në të gjitha institucionet, dirisa të mërkurën me një shkresë të re e peticion, ju drejtuan zyrës të kryeministrit dhe Ministrisë të Punëve të Brendshme. Kërkesa e vetë me jo një largimi kompit. Edhe na kemi bërë edhe kërkesën këtu që deri të vendosin diçka për fotin e kompit me rrit numrin e policisë Magure. Nga qendra azil kërkuesve i than klanit se personat më problematik janë shtetas Maroken e Algerian, derisa televizioni ka mësuar se të hënën nga ta është sulmuar edhe roja e kompit. Klan Kosova ka kërkuar një përgjigje lidhur me raset edhe nga policia edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme, por gjatë ditës ata nuk kanë kthyer përgjigje.